Apo e shif një kurull në shpesh pranë kësaj dritares më shkon menja në Hagë, se edhe në dyrë kërë në ka kom pas një dritare të vogël, e qilësha dhe qësha jashtë. Më shkon menja në Hagë të Hashim Thaçi Kadri Veseli. Edhe tha, marrë zët, qysh nuk më ledhen në men të shqiptar kur. Pa e din këta se çka do me thonë me burgus lirin edhe pavarësinë e Kosovës. E din këta të mirë po dënu Hashim Thaçi Kadri Veseli edhe të tjerë shlemtar dënohet liria dhe pavarësia e Kosovës. Pse jenë të ranu këtë shumë? Pse jenë qupesh këtë shumë të njerëz? As një popull në botë nuk e ban këto që e bojnë shqiptarët. As një popull. Me të vërtet i keni kalu kufit, krejt kufit, dhe keni kalu në çmenduri totale. Edhe në mërët mirë, historia nuk ndryshohet. Nuk moni me ndrysho historinë. Aja u shkru një herë edhe që është të ka me mitë. Vetëm ata të cilët e kanë gjakun e shkallët, ata kanë dëshirë që Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli dhe shqerimtar tjerë mos me dalë po mu denu. Unë kur po isha komente, postime, tyne, sharje, ofendime, unë po thamë, ama më rinë zotin e herë me konë. Diko një funksion që më i tredhi këta një herë mirë, që ty ben kishën guxu as anër me sha, se le mos ganër. Qëfar shteti është ajë vla? Flet arrest kanë krejt, peja, albinit, e sfeqës, e renë, kanë flet arrest, edhe nuk i arrestojnë me që para drejtësisë. Qatë ditë që ja vizatova unë që erdhe para qëtë si viktim, edhe moja. Çfarë shteti është të kjo vëlla? Po ku t'ja qënë thirrjen, po do të më përgjegjë më vëlla. Para me ndani tash, ministër i punëve të menajshme ka flet arrest, edhe do të me shku mi marrë me dhe unë zhag, mi ngre mi qua, në gjykatë se nuk shkon, edhe kryeministër, kjo sa të është kryeministër, po është deputet, se i ka kalua fati. Edhe nuk shkojnë. Para me ndani ju. Këta vetë e shkelin ligjin. E qysh një qytetari i thjesht me respektu ligjin, unë e kom respektu ligjin. Pej Suedije, kam shpenzu, kur më kanë thirë, jo mardh, edhe respektoj prap. Jo qka shani, edhe jo që nuk e dëni ushtrinjë shlimtarët Kosovës, jo që dëshirani mu denu krerdu që kështë, jo s'keni gjak shqiptari, jo keni gjak shkau, gjak greku, gjak gabeli, ju s'jeni shqiptar. Edhe pik, natyrisht që ata besoj që kanë mësu pe gabimev të veta që i kanë bon, që ju kanë shu juve me baglit në për Kosovë. Se po t'i shko basinur në venin e tyne, që besa kur nuk ju kish pa juve në pozit. Edhe s'kishu guxu mi shohë që kënë, edhe nuk kishu guxu me lene për Facebooka se krejt i kësha nëzoj, i kësha tredhë, i kësha denue. Po si më konune, jenë kokta, jenë tërgu demokrat, ju kanë shuën, kanë gopë dhe ja ponë sherin juve. Qka dënë ju me pa ma keqë? Mitlovica, qka Mitlovica? Qaty është Mitlovica? Ko, qaty është, s'ka livrit. Qka tjetër? As s'kem rrit pensionet, as rrugat, rinia ka nikë 300.000 vetë një për i qenë këta në pushtet. Së ndërtu kur gjanë. Sankcione. Prishe më radhën të Amerikë. Prishe me Evropë. Shka dënë ju? Ma keqë. Shka dënë ju? I ka hasmu shqiptarët me zveti. Co pa zoti dhe me i bon? Qfarë? Qka pret një? Shka pret një për i tyne? Ha? Besanin dikun 200.000 arrin numri që kun blokua që ta farmora televizjes. Se këta zdinjë që të vësanë veç nonën, shojnë,
grunë, thëmin, ta që të gjunga kanë, degeneruse. Klasa e tyne janë klasa ma e ullt e njëzimit pa pik kulture. E para ta kur ullëm të ofër ditores, gjithmonë shkon menja në hagë. Në thomë, o zëtë, shpëton edhe njëherë. Inshallah, sa ma shpejt vinë, për ndryshe, po ju betohem, keni kapitulue, pasha besen. Shpëtimi i vetëm i asnjë veni Kosovës është Hashim Thaçi. Nëse del, shpëtojmë, nëse nuk del, kapitulojmë. Unë shpresoj që ka me dalë, edhe ka me ardhë, po ku dëni mi bo venin jo. Ku dëni mi bo venin jo, edhe jo gërnoqët. Ku dëni mi bo venin, ku dëni mi bo pushimet jo. Qysh dëni mi marë në Kosovë. Faqja zezë. Ju ishi ko pasë faqja zezë. Qysh shohen njerëz të cilët ja kanë sjellë lirin, edhe pavarësinë në Kosovës. Ja kanë hiek stupsin pe kres, se t'ju ka kajt në nane në shkallën për cër kres. Për cër kres, stupt. E për asfalti. Pu bre zot, ju marroft.